Si do ta bëjmë këtë zgjedhje? Është zgjedhja juaj. Ma thoni dhe unë adaptohem, se unë jam këtu me votën tuaj. Thashë dhe më parë, i duroj të gjitha ato që më thonë perversët që për fat keq kanë rënë të jenë kundërshtarë të kësaj partie dhe të mit personalisht, po i duroj, jo se i pranoj. Duroj dhunë mbi kockat e timeti, duroj dhunë mbi fytyrën e gruas time dhe të fëmijëve të mi, po sepse mendoj që jam këtu për ju dhe me ju. Nëse dhe ju mendoni si ata, ma thoni dhe vazhdoni me këdo tjetër që ju dëshironi. Po unë këtu nuk rri të vegjetoj. O do ta bëjmë Shqipërinë me atë vizion për të cilin më keni mbështetur, ose më thoni që keni një vizion tjetër dhe doni të shkoni me Sazo Gurin dhe me Arlindo Dritgjatin. Jam okay unë.